Deputeti i PD-s Dashnor Sula ka reaguar për raportin e KLSH-s në cilin thuaj se në 205 auditimet kryera gjatë vitit 2022 janë gjetur 811 milion euro dëme në buxhet me anë të një postimi në rrjetin social Facebook. Sula thotë se qytetarët duhet të kërkojnë llogari qeverisë për një fakt të tillë, ndërkohë që organet përkatëse duhet kryejnë hetime në lidhje me abuzimet dhe të vendosin para drejtësisë përgjegjësit. Ai shton se ky raport konfirmon denoncimet që janë bërë vazhdimisht nga opozita për tenderat pagar, për abuzimet e mëdha dhe për punësimet politike.